Përshëndetje miqtë mi të dashur të televizionit të DTV-s. Mirë se po takohemi edhe sot në emisionin e pasdites. Çdo ditë nga hëna në të premte emision ky që transmetohet çdo ditë pune. Ju dua t'ju njoftoj se jemi edhe përmes rrjeteve tona sociale në Facebook DTV dhe në YouTube DTV Official. Njëkohësisht dua të bëj disa falënderime që janë ata që mundson realizimin e këtij emisioni. Falënderimi veçantë shkon për sponsorin ton kryesor Ajdini Shpedicion dhe Logistik. Tjetër falendrimi veçantë është për mobilirin toni që gjithmonë kujdeset për atin ton këtu në studio dhe tëftuarve ton. Falendrimi veçantë është për ujin e Alpeve dhe për Golden Taxi, që të vozit një shpejt, mirë dhe sigurt është gjithja e duhur. Sot do flasim rreth një teme mjaft shësuese në Kosovë, që është që i kushtohet edhe ditës botërore të pastrimit në Kosovë, e që bashkë me mua është Luan Hasanaj nga organizata Ta Pastrojmë Kosovën. Me Luanin do flasim për si ta ruajmë ambientin, sa është rëndësishme kjo dhe gjithçka tjetër. Faleminderit që gjetë kohën të ishe me nesot, mirë se jemi. Faleminderit dhe ju për ftesën, mirë se ju gjeta. Çka përfaqëson kjo ditë? Po, kjo është një ditë në mesin e shumë ditëve në kalendarin mjedisor, por viteve të fundit konsideruar njëra prej ditëve më të rëndësishme, pasi që si aktivitet është i shtrirë në shumicën e shteteve të botës, pra Levizia Let's Do It World funksionon në 197 vende, ku për një ditë me 16 shtator, miliona e miliona njerëz mobilizohen për të kontribuar në format të ndryshme për të përmirësuar gjendjen e mjedisit, e që kryesisht karakterizohet me aksionet e pastrimit të mbeturinave gjithandej botës. Pra, thënë ndryshe, kjo ditë e përfaqëson një aktivizëm të gjithë secili qytetar që jeton mbi tokë dhe tregon se secili prej nesh kemi përgjegjësi për të kontribuar për mjedisin ku jetojmë, e nënën tjetër edhe për të kërkuar llogari prej atyre të cilët janë të thirrur edhe më shumë, pra që janë institucionet, për të arritur angazhimin dhe kujdesin për zbatimin e legjislacionit, strategjive dhe gjithçka tjetër që lidhet me mjedisin. Pra edhe në Kosovë, tani më bën 12 vite këtë vit që e shënojmë këtë ditë, Let's Do It angazhohet me aktivitetet të shumëta, jo vetëm në ditët e kalendarit të shënuar, mirë po normalisht që në këto dit, e posaçërisht me 16 shtator në ditën e pastrimit botës, e kemi një angazhim, një mobilizim më të madh ku e ftojmë gjithë secilin qytetar të Kosovës, gjithë secilin institucion që të angazhohet për të kontribuar në radhë parë për të angazhuar që të pastroj sa më shumë mbeturina gjithandej, sepse e thatë edhe ju në fillim të këtij emisioni që situata është goxha shqetësuese, pra vazhdojmë ta kemi Kosovën e ndotur, vazhdon një pjesë e madhe shoqërisë të sillet me papërgjegjësi, e nënën tjetër edhe institucionet nuk është që po i bëjnë punë të veta ashtu siç duhet. Çfarë duhet bëjnë institucionet më shumë rreth kësaj? Po, kisha më thonë që problemi kryesor i ndotjes së mjedisit në Kosovë është në hapësirën publike. Pra ne, si shoqëri, kujdesemi shumë mirë për veten, për pronat tona, për shtëpinë, për rrugën. Pra ne e shohim një kujdes shumë të mirë të gjithëve. Mirë, po sa po dalim nga ajo që është puna jona private, ne e trajtojmë atë keq, për të mos thënë e trajtojmë në një mënyrë armiqësore. Dhe kujdestar i kësaj është shteti. Pra janë institucionet përgjegjëse të cilat e kanë detyrë që të kujdesen për parandalimin e atyre të cilët i bëjnë keq natyrës, pra i atyre që janë ndotës e që fatkeqësisht janë goxha shumë. Prandaj institucionet e kanë në dorën e tyre që të bëjnë veprime të cilat lidhen në radhë parë me zbatimin e legislacionit, pra kemi ligje goxha të mira të cilat janë hartuara ndër vite, mirë po kur bjen fjala për implementimin e tyre, ne shohim shumë ngjecje. Në anën tjetër, nevojit e investimi shumë më të mëdha mjedis, sepse gjithçka është e lidhur me një kosto e cila do të ndihmonte në përmirësimin e agjendës mjedisore, e cila fatkeqësisht edhe ajo po ndodh në mos shumë të vogël. Andaj, përbindjen time, institucionet e kanë atë rolin po ashtë të rëndësishëm sa ne qytetarët që të krijojnë parakushte që hapësira publike të ruhet, të mos të ndotet, dhe në anën tjetër të gjithë ata të cilët bëjnë keq në hapësirën publike ta marrin një dënim,
do të thëja unë edhe në burg, pra i kisha qua ata të cilët bëjnë ndotje, pra kisha bë vepër penale ato se cilin veprim të dëmshëm për mjedisin në Kosovë. Është flit për dënime, ndeshkime, sa kishin me ndiku këto në ruajtjen e ambientit? Po, ka vite që organizata jone monitoron zbatimin e udhëzimit administrativ i hartuar nga Ministria e Mjedisit dhe infrastrukturës dhe Ministria e Punëve të Brendshme, i cili parashet gjoba mandatore për të gjithë ndotësit e mjedisit në Kosovë. Pra është një udhëzim i cili që prej hudhjes e filtrave cigares e deri tek djegjet parashet gjoba për ata të cilët i bëjnë këto veprime. Mirë po, kur bën puna për implementimin e tij, janë do thoja çesharoke, gjoba të cilat shqiptohen në baza mujore prej inspektorëve, prej policisë, pra ka shumë pak gjoba të cilat ju japin atyre të cilët ndodhin, pra ka komunë që për 2-3 muaj së shqiptohen asnjë gjobë. Dhe dihet sa shumë ndodhje ka. Në anën tjetër, po e them prapë shumë rëndësishme që të rritet edukimi mjedisor, sidomos në institucionet tona shkollore, duke filluar që nga qerdhet e të shkollat fillore e mandej e edhe tek institucionet më të larta të arsimit, sepse ne si organizat disa herë kemi organizuar aksion e pastrimit dhe në vetë kampusin e Universitetit Prishtinës. Pra, edhe aty shohim ndotje, ku janë pothuajse yndyra shoqërisë, do thoja, qoftë studentët që shkojnë aty, qoftë profesorët, dhe aty ne shohim ndotje cila nuk i pengon askujt. Pra, nevojitet një angazhim i shtuar institucioneve në këtë rast për të përmirësuar situatën, për ndryshe do të vazhdojmë edhe me vite dhe ne nuk do ta kemi atë Kosovën cilën ne angazhohemi dhe cilën fundi-fundit e dëshirojmë gjithë, pra ta kemi një vend të pastër, mos kemi porçe të ndotura, mos kemi bjeshkë të ndotura, mos kemi lumej, brigje rrugës, pra shohim beturinë gjithandej në hapësirën publike. Ju e cekët që janë bërë 12 vite që është bërë organizata juaj ta pastrën Kosovën, a e shini që ka pas ndryshime, so ka ndiku kjo organizatë? Po, sigurisht që ka progres, nëse krahasoj me vitin më përpara, ne shohim që ka përmirësime, mirë po janë shumë të ngadalshme. Nëse flasim për aspektin e zbatimit ligjeve, situata është pothuajse e njëjtë, pra ne nuk shohim angazhim të shtuar. Mirë po, ajo që ka është evidente, një pjesë e madhe shoqërisë janë më të vetëdijshëm. Pra, kemi një aktivizëm pak më të shtuar se sa më përpara. Pra, janë shumë grupe, shumë organizata të cilat angazhohen, pra është rrit numri atyre të cilët kontribuojnë për mjedis. E shohim nivelin komunal i cili megjithatë mundohet të bëjë aktivitete në eliminimin e deponive ilegale, pra është një aktivitet i përvitshëm i cilin komunat e bëjnë. Mirë po, po e them prap, a jemi aty ku duhet, mendoj që nuk jemi as afër, sepse ajo që është zgjidhje e këtij problemi e që është riciklimi mbeturinave, ajo nuk po shihet pothuajse askund. Pra Kosova ka një burokraci shumë të madhe në hapjen e kompanive të riciklimit, të cilat kishin me përbindjetime me zgjidh problemin e ndotjes së mjedisit, sepse kjo është zgjidhja, është parë edhe nëpër gjitha shtetet e Bashkimit Evropian ku ne prosperojmë të integrohemi dhe flasim çdo ditë. Pra politikat të cilat kishin me mbështet kushtimisht them bizneset që potencialisht kishin shumë më marrë me riciklim, pra janë shumë të pafavorshme, pra është goxha problematike deri në hapjen e një kompanie tillë dhe prandaj ne nuk kemi edhe investitor privat në këtë fushë. Në anën tjetër, shikuar kompanitë të cilat e pastrojnë Kosovën çdo ditë, pra kompanitë e menaxhimit mbeturinave që janë në çdo komunë, pra ballafaqohen me probleme shumë të mëdha. Ne shohim punëtorë të kompanive të pastrimit të cilat kanë pajisje logjistike shumë të vjetruara, pra duke filluar që nga rrobat e punës që i kanë, i shohim duke punuar çdo ditë pa dorza, me kamion të amortizuar, me paga shumë të ulta, mandej, kështu që nevojitet një ndryshim rëndësor i trajtimit të menaxhimit mbeturinave në Kosovë, sidomos në aspektin e rritjes së mbështetjes financiare për ata të cilët angazhohen për të punuar çdo ditë, pra që i thash janë kompanitë e pastrimit, po edhe në anën tjetër investimin e pronën publike, pra sidomos në këto zona të cilat janë më të frekuentuara, pra që janë le të themi Brezovica, le të themi Prevalla, Rugova, le
themi brigjit e liçeneve, ku njerëzit dalin zakonisht, ne aty nuk shohim sporta fare, pra nuk shohim shërbim, ose shohim shërbim shumë pak të kompanive të cilat kishin shumë më kujdes për mirëmbajtjen e atyre hapësirave. Dhe në anën tjetër, po përri theksoj prapa ajo që shumë e rëndësishme është edhe xhobitja atyre të cilët bëjnë veprimit të dëpsu, se për ndryshe nuk mendoj që mundet me orë të zgjidhja shumë shpejt. Po, ju e cekët që kompanit e pastrimit janë çdo ditë në për teren që të pastrojnë, po sa është Kosova në pastërti në këtë aspekt, si që ndërën? Po, nuk është mirë, pra ne shohim mira deponi ilegale me turina gjithandej Kosovës, pra shohim brigjet e rrugëve që janë pothuajse gjithandej Kosovës të ndotura, shohim hapësira publike, shohim lumej të cilët janë shndruar pothuajse të gjithë në deponi për hudhin e mbeturinave. Pra është një situatë jo e mirë, është një situatë jo e mirë dhe mendoj që është rasti i fundit të ndërhyhet dhe të zgjidhet ky problem. Sigurisht që këto aktivitetet tona, sa më pyete se sa keni mujtë ju si organizatë të ndikoni në zgjidhjen e problemit, ajo për cilën ne jemi shumë të lumtur dhe shumë krenor si organizatë është që ne kemi arrit të mbajmë gjallë një fushatë e cila është shumë afatgjate. Pra, është pothuajse vetëm një fushatë që kam bijetu me vite dhe nuk jemi ndalë asnjëherë duke fol, duke kontribu edhe vetë për ta pasur një vend më të pastër dhe duke kërku zgjidhje. Pra, organizatat nuk mund ta bëjnë zgjidhjen e problemit, por organizatat janë një farë lloj mediumi vete, ku flasim për problematiken, ne i shohim disa probleme cilat potencialisht institucionet nuk munden me i pa, ofrojmë edhe alternativ, pra sjellim praktika prej vendeve të ndryshme duke u mundu të ndihmojmë institucionet për ta zgjidhur problemin e ndotjes. Shumë raste kemi sjell edhe investitor potencial të cilët do të mund të investonin në këtë fushë, pra ky është roli jon si qytetar, në fakt ne po unë e them shumë herë se kur të zgjidh problemin e ndotjes së mjedisit në Kosovë me fushata dhe me punën e organizatave e madje edhe me raportimet e shumta të mediave, ne sot s'kishim fol për ndotjet e mjedisit, por janë institucionet ato të cilat duhet të ndërmarrin veprime për të shtyr përpara të gjitha ato vërejtje, sugjerime, rekomandime të cilat organizatat i japin. Dhe fatkeqësisht ato shumë herë kanë hasë në vesh të shurdhër dhe nuk janë marrë për bazë rekomandimet të cilat ne i kemi dhënë. Posaçërisht kur ka pas raste kur ne kemi bashkëpunuar me qeverinë në aktivitetet ndryshme, qofshin ato aksionet pastrimit, apo aktivitetet tjera që lidhen me mjedisin, pra ne ju kemi kërku institucionave që t'jenë konsistent në angazhimin e tyre, pra mos t'angazhojnë edhe ata si kur ne ojë qëtë vetëm në ditë të shënuarat kalendarit mjedisor. Pra ne i shohim institucionet duke bërë punën e njëjtë pothuaj se si kur ojë qëtë, pra angazhojnë në ditë të shënuara, ndërsa në ditët e tjera, pra veprimi është shumë i ngadalshëm për të mos thënë fare. Kështu që roli jonë është këtë, ne mundohemi të shtymë përpara agendat të caktuarat e cilat i kontribuojnë mjedisit, por po them prapësht në dorën institucionet, mandej sa ato janë gatshme të pranojnë rekomandimet dhe të marrin për bazë ato që qytetarët, organizatat dhe mediat i flasin. Po kështu si shoqëria, jemi duke u vedisuar, apo edukohemi në këtë aspekt? Po, kjo mënyra e vedisimit që ndodhë në Kosovë, pra është shumë ngadalshme. Po them prapë, qytetarët janë të vedishtëm, sepse si kur mos të eshin, ata kishin me hudhë mbeturinat në përpunat e tyre. Pra, ne e dim shumë rëndësinë e pastërtisë, sepse kujdesimi shumë mirë për pronën tonë, po ne nuk po arrim e kuptu akoma rëndësinë se edhe prona publike është e jona. Pavarësisht nëse ne kemi apo jo shërbimet mira prej institucioneve, prej kompanive të pastrimit, prej komunave, qeverisë, kjo nuk na jap të drejtë neve të ndotim mjedisin nëse ata nuk i bëjnë punën e tyre si duhet. Pra ne duhet jemi të përgjegjshëm dhe cilemi me përgjegjësinë ndaj mjedisit qytetësor, sepse duke ndot lumejt, prej atyre lumejve u hitën tokat tona, prej cilave ne i marrim produktet dhe ushqehemi, duke ndotur parqet, duke i hudhur plastikat gjithandej lumejve, ajo shndrohet mandej në mikroplastik, e cila mandej përfundon në organizmin tonë. Pra, veprimi jon i dëmshëm për mjedisin është ajo që ne po i shkaktojmë vetë vetës probleme shëndetësore mandej, dhe jemi dëshmitar për këtë, për shambull, viteve të fundit, sa të smuri kemi me smundin e kancerit. Dhe kur dhije që njeri për i shkaktarve, pra është edhe mënyra ushqimit e tjera që vinë edhe prej mjedisit të ndotur. Më s'klasim andej për ndotin e ajrit, pra ju e dini që
Kosova ballafaqohet me ndotje enorme të ajrit. Për shembull në periudhën e dimrit, Prishtina apo dhe qytetet e tjera janë gati të pajetueshme. Pse ndodh kjo? Për faktin pse e kemi një përdorim të pa kontroluar të thëngjitit që ndjekse. Kemi shumë makina të vjetra të cilat qarkullojnë rrugëve tona dhe institucionet në këtë rast nuk ndërmarrin hapa për të zgjidhur këto. Ne e kuptojmë që kjo nuk është e lehtë dhe nuk mund të bëhet shpejt, po të paktën sikur të shishim disa hapa të cilët tregojnë që një të ardhme të caktuar, po ne akoma nuk kemi pa një vizion, le të themi, i cili na thotë që në bazë të këtij plani për një periudhë 5, 10, 15 vjeçare ne nuk do shohim vitrina rrugëve të Kosovës. Pra, nuk është që institucionet tona ndërmarrin hapa të caktuar, zhvillohen strategji. Mirë po edhe ato strategji ku zhvillohen në shumë raste, nuk po them bëhen shkele shko, për nuk ftohen edhe shumë kontribuës të cilët këshin mujt me dhonë shumë impute, që elementet caktuar atë aktivitetit në teren të përfshihin ato strategji. E si do mas kur bjen fjala për përfshihin qytetare, sepse njerëzit janë atat të cilët kanë rol shumë të rëndësishem dhe njerëzit reagojnë vetëm atëherë kur shihet institucionin. Për shembull, kove të fundit e kemi pa një angazhim formal, do të thoja, i Ministrit Bujqësisë për të folur për ndalimin e pirjes duhanit në për lokalet e Prishtinës, në mbjetë mbydura, dhe kemi pa që me njëherë ka fillu të reduktohet përdorimi duhanit në këto lokale. Pra kur shtetit dëshinon të veproj, edhe shoqëria mandej fillon të zbatoj rregullat. Ju e cekët që qeset e plastikës edhe janë ato kancerogjene dhe që ndikojnë mjaft në ambientin tonë. Sa ka me ndiku edhe kjo ndalimi që do hyrë në fuqi, që pritet të hyrë në fuqi në vitin 2024? Po kjo është një lajmë shumë i mirë, që më në fund po fillon zbatimi një udhëzimi administrativi cili ka vite, cili qarkullon në për institucione dhe përfundimisht Ministria e Mjedisit dhe Infrastrukturës e ka dhënë një premtim që ne nga janar, nga muaj janar i vitit që vjen, do të bëhet ndalimi i disa çesave plastike të cilat janë 0 deri 25 mikron, ndërsa nga 25 deri në 50 do të bëhen me pagesë, që mendoj që është shumë e rëndësishme që ky udhëzim të zbatohet dhe uroj që Ministria të këtë parapo plane të cilat do ta monitorojë zbatimin e këtij udhëzimi, sepse dihet që zbatimi i një udhëzimi të tillë edhe në vendet e rajonit, duke filluar që nga Shqipëria, mirë po edhe nëpër vendet e Bashkimit Evropian, gjithmonë ka hasur ne për problematika. Mirë po, shpresojmë që këtë herë kanë seriosisht dhe do të filloj zbatimi ti dhe kjo do të ndikojnë mas të madhe edhe në përmirësimin e gjendjes së mjedisë, por në anën tjetër edhe në rritjen e vetëdijes së qytetarëve, sepse kur ato bëhen me pagesë, sa do që kjo menjon e dëmton konsumatorin, po në anën tjetër duke ditur problemin e madh që kemi me ndotje, duke ditur që qeset plastike janë një ndotës dhe shumica atyre përfundojnë në natyrë, në ujra dhe janë shumë letë të dekompozueshme që pastaj shndrohen në mikroplastik dhe mikroplastika shumë e rrezikshme për shëndetin. Andaj jemi goxha të lumtur që më në fund ky udhëzim është aprovuar nga Ministria dhe do të filloj zbatimit. Po kthehemi pak te dita botërore e pastrimit të Kosovës. A do në mena shpallus programin që do ndodhë nesër? Po, në fakt, ne kemi fillu me aktivitetet që sot, pra shumë komuna duke pasur parasysh që dita nesër më është shtunë, dhe një prej fokuseve tona janë edhe nxënës të shkollave, të cilët angazhohen në aksionet pastrimit dhe disa prej komunave vetëm kanë filluar me aktivitetet të cilat do të organizohen ditën e sotme, pra si që është Drenosi, si që është Felizaj, si që është Prizreni, Istogu, pra do të kemi Gjakova, mandej, do të angazhohen mira nxënës të cilët do t'i pastrojnë hapësirat për rreth shkollave, mirë po edhe hapësirat në komunitetet ku janë shkollat.
Dhe do të filloj mandej ditën e shtunë, pra ku presi mira vulletarë të përgjigjen aksionit tonë, me këto ditë sa kemi bërë përgaditjet për aksionin, kemi po një interesim jashtëzakonisht të madh të plot e plot vullnetarëve që do të jenë pjesë e aktiviteteve në përlokacione të ndryshme. Ne do të shkojmë me ekipin tonë dhe një grup të madh vullnetarëve në liçenin e Badovcit, pra do të nisemi nga Prishtina në orën 9:30 dhe i thoj gjithë ata që duan të bëhen pjesë të vinë tek parkingu i hotelit Grand, pra nga aty do të nisemi me autobus dhe do ta pastrojmë një hapësirë shumë të ndotur të liçenit Badovcit, pra e cila kishte jashtëzakonisht shumë mbeturin aty dhe shpresoj që për disa orë me një numër prej 200-300 vullnetarëve sa presim të jemi në Badovc, atë pjesë ta pastrojmë dhe urojmë që ato mbeturinat të mos kthehen më aty, pra shpresojmë që institucionet mandej do të marrin hapa që vërtet ata do të cilët i lënë mbeturinat aty të xhobiten, pra ne kemi them drejtën ka vite që kërkojmë që të ndërhyjet nëpër këto zona, të vendosen kamera, të vendosen ndoshta edhe shporta, të ofrohet shërbim pak më i madh, mënyrë që mos të kemi këto situata që po duhet rregullisht prapë në Badovc, është hera 10 më duket që shkojmë dhe bëjmë aksione. Pasi është ndoshta edhe më shumë dhe prapse prap ne po shohim dot aty. Mandej komunat e tjera kanë organizuar aksionet edhe me makineri, pra do të largohen edhe me mbeturina ndërtimore, pra pritet të largohen diku në afër 200 deponi për llogu ditën e nesërme në Thër Kosovën. Madje janë disa komuna që do të vazhdojnë edhe ditën e diel. Do të kemi aksion mënyrë që të përmbyllet dhe në fund të këtij aksioni ta japim një lajm të mirë për vendin tonë, sepse duren zamër kuve të fundit përna mungojnë lojmet e mira, pra ajo që fa ne dëgjojmë gjithë ditë, qoftë media, qoftë ne për rrjetet sociale, shohim lojmet këqija, dhe vërtet është një depresion i shoshnisë, pra kur ne që nga mëngjesi dhe deri në mbrëmje, shohim vetëm keq. Andaj kjo është një rast të se cili edhe të kontribuojmë, ta kemi një vend më të poster, por edhe të japim një mesazh edhe për botën që ne vërtet e duam këtë vend dhe kujdesemi për të. Na tregon pak sa ruajnë rol artistët të thirrjet e tyre. Po ne zakonisht i ftojmë një komunitet artistëve, do të thotë ju dërgojmë ftesa ata që i njohim, që të bëjnë thirrje përmes rrjeteve tyre sociale, t'i ftojnë ndjekësit e tyre që të kujdesen për mjedisin, po nën tjetër edhe të marrin pjesë në aktivitete mjedisore. Artistët janë një shtyllë shumë rëndësishme e organizatës tonë, pra është një numër goxha i konsiderueshëm i tyre që ndër vite na përcjellin dhe bashkëpunojnë me ne, marrin pjesë nëpër aktivitetet e tona. Madje kemi pas shumë herë që edhe nëpër shfaqjet e tyre ju kanë bërë thirrje publikut që të kujdesen për mjedisin. Dhe mendoj që me një anë ata kanë shumë ndikim, ndoshta më shumë edhe se vetë ne, tek një pjesë e konsiderueshme e shoqërisë, e posaçërisht tek gjenerata e reja, sepse aty është edhe mendoj shpresa që në të ardhmen do ta kemi Kosovën më të mirë. Dhe artistët, figurat publike, sportistët janë një shtyllë shumë e rëndësishme e këtij aktiviteti. Atëherë unë Luan falenderoj shumë që gjetë kohën të ishe pjesë me ne. Faleminderit edhe juve që naftoni dhe ju japni hapësirë të promovojmë aktivitetet tona dhe shpresoj që edhe në të ardhmen të shihemi në aktivitetet dhe organizime tjera. Është kënaqësi. Atëherë të nderuar shikues, unë po ju le të ndjekni materialin e realizuar nga gazetarët tona. E bashkë shihemi nesër në të njëjtën orë. Mirupafshim. Audio Jungle.